Shqipëria ka shumë punë për të bërë për të arritur qëllimin e integrimit në Bashkimin Evropian. Këtë mesazh ka dhënë ministri i jashtëm i Austrisë Michael Spiedeleger gjatë një takimi në Vienë me ministrin shqiptar Edmond Agjinasto. Sigurisht që ka shumë punë për të bërë dhe duhet punoni në kuvend me njëherë për të arritur shumë qëllime dhe për të bërë shumë reforma. Austria deklaron se e mbështet Shqipërinë për të bërë vend antar i Bashkimit Evropian sa më shpejt të jetë e mundur. Sipas Agjinastos, ky mesazh shërben si pikë referimi për vendet e rajonit. Nda mendimin për nevojën që ardhmja e rajonit të jetë në BE dhe procesi i integrimit evropian është një pikë fort referimi për secilin vend të rajonit dhe një mjet për të forcuar paqen, stabilitetin, zhvillimin dhe prosperitetin e asaj pjese të botës. Faza ku ndodhet Shqipëria me integrimin dhe siguria në Kosovë, rajon dhe Serbi ishin pjesë e diskutimit në këtë vizitë zyrtare.